ky emision mbështetet nga. Unë trishtuna kur isha dhe të të këta të kur vinë disa raporte që përbojnë gara nga për rrugën, trishtuna. Këto janë pamjet e aksidentit të garuesit të garave Drag Race Labinot Maliqi, ku shpejtësia ishte mbi 200 km në orë. Është kafazi nga hekuri, apo si njëhet ndryshe si roll bar brenda veturës që ja shpëtoi jetën. Por çfarë është roll bar edhe pse të gjitha makinat duhet ta kenë të tillë? Roll bar është një struktur nga hekuri i fort, e cila është e vendosur brenda kabinës së veturës dhe ka për qëllim të ofrojë mbrojtje shtesë në rast të aksidenteve gjatë garave. Në garat e veturave, gjithmonë ka të ngjarë që të ndodhin aksidente dhe në disa raste, vetura mund të rrotullohet në mënyrë të papritur. Për të minimizuar dëmet dhe rrezikun për shoferët, brenda preferohet të vendoset roll bari. Roll bar është një pjesë shumë kategorive të motosporteve, por sa praktikohet të garuesit ta në gara Drag Race? Roll bari, si pas mendimi tam, prej 12 sekunda e ma poshtë, rrëpsisht duhet për kohë, sa ma shpejt. Pa dyshim, dhe arsyeja që kemi lënë dhe i ta është se do të thotë pse kanë veturat shpejta dikush, do të thotë që edhe japin maksimumin aty. E kanë një farë dozë frikës edhe ata dhe na kena besu që ata nuk kanë më jep më tepër. Mirë po, na dhe du. Mirë po, dorën zamë tashti, na dhe nuk kemë nevojë për veturat të kadalshme. Që do më thonë 16 sekunda, 15 sekunda, 14 sekunda, gradualisht duhet me fillu dhe me dalë për sistemit, më fokusu dhe të në veturat më shpejta, në mënyrë që na mi jep aty në dhe kohë më tepër edhe për pregaditje, për se cëllën vozitje, në mënyrë që ata me jep maksimumin, nëse na për shamëll kohën e dedikume, për shamëll gjatë ditës, disa po dritë, e kemë dhe të limitume që kaqë, na për mdoke që nuk gëzojna me hubë dhe të me veturat të cilat shkojnë me dizela po, ose me ata i keni patë të qynkat. Ata kanë bo mirë dhe i tashtë, sepse kanë rritë numën e garuzve, pjesmarzve, aty në kanë dëru edhe neve. Mirë po edhe ata dërë me fillu, dhe të me menu që është me kalu pak, me vetura pak ma shpejta, sepse komuniteti po lypë sfidë ma të modhe, dhe po lypë ma shpejtë. Ma shpejtë, nuk po lypë më ka dalë, po lypë ma shpejtë. Që do me dhonë, na pej 12 sekunda menojmë që duhet me fillu, ka dalë dhe me zbatu, për ndryshë pej 10 sekunda të poshtë, është të repësish më spekonë. 10 sekunda në tonë nuk udzëmës. Për të gjitha ta që dëshirojnë të vendosin roll bar në makinat e tyre të garave, janë vetëm 2 kompani të Kosovës të cilat janë të licensuara nga federata. Për shumë, na për momentin i kena 2 personat të cilve federata ju besanë, që ata din me bo një roll bar të sigurt. Edhe derit ashtë... është një djali Ferizojt edhe është një Gjakovës, Bojar Gola edhe kjo djali, i thëjnë Balush, për ka jamën garantë e kondë të ndryshe, për këti dhe i Balushi. Ata e kanë dëshmu dhe që janë mjeshtër të mirë dhe mujnë me bo rëllborën e mirë. Federata me vetë foktin që i ka të certifiku, ajo është e gatshme dhe të dhe me lëshu certifikatën e vetë në mënta tyne, ose si procedurë. Për gjithdo certifikat që jelëshujnë vërtetim, që jelëshujnë këta dë, federata e lëshën pastaj një certifikat tjetër e cilë është të cilën e pranojnë dhe të organizatorë në gara ndërkomtare. Që dhe të na e morim përgjëtsim për qëta, sepse besojmë që këta din mi bon rëllborat në regullë. Qysh... Në drejta një drak, shambu në Rumani, në Bulgari, ku do me mor pjesë? Nuk jena problem që a drejtim kërë federata arenu. Me vetë foktin që na jem antar me drejta plodet, do me thonë, FIA i besën Federatës Autosportet Kosovës, ku sikur licenca, sikur rëllborit, ata nuk kanë arsye, mësë mi besu. Pra ndaj edhe nuk ka posë në i rastë dhe që ne kanë këtë i garus tonë.
Te rolbori do të vjen shprije materiali. Materiali. Te rolbori është vjen shprije prirjet, se qysh kanë mi bo? Prirjet e hekurit dhe në gjitja që ati. Adi atë varin që kanë me bo, atë saldimin që kanë me bo. Jënë ndodhë tri elemente. Cili material ka më përdur? Prirjet që shkë kanë me bo, edhe qaj saldimin që shkë më bo. Nëse përdurin që do tri elemente, nuk ka arsye dhe do të na me dyshu që rëllbori ka me konë regon. Edhe e kundër ta, nëse e përdurin një hekër të rëndomt, nëse prirja është jo profesionale, edhe saldimi veç fotja sukur, adi, veç fotja që bënë dëshfajs, atë, no, nuk shkën që ashtë. Në për kontrolime teknike, më kujtuat mu në Ilirska Bistrica Slovenis, realisht ai veç me sy mundet me vrejt kër është një rëllbar i keq. I keq. I keq, sepse ka shku veç e ka mush shfajs, veç është më po, ndërsa ai veç pak mi mshu atë, veç e shë që mrena është zbrast. Nuk, rëllborat nuk janë për me mashtru do të organizatorin, ose kontrolime teknik. Rëllborat, që shtam, janë për me sigur, për me mbrojt vetë garusin. Se nëse shkon diçka keq, ky ko ma ekspozuj pori. Ju a i kontrolimi teknik, sa i nuk merë pjesë gore. Pra ndaj, edhe FIA kërkon për njëve, për Federata Nacionale, që na me ushtru ndikimin të onë, më smelëshu për shumë, sa i përket dhe që sa i sigurisë. Shumë vërtet që na pej vitin vetë për rrisim, po shumë është edhe vërtet edhe domosdoshme që na mi shtërngu edhe ma tipër. A dhe për çka? Sepse që tu dalohet edhe të profesionalizmi për i kësaj pjesë amatore, kër dykush edhe të vesh jam koreshtor, bonantorin e klubit edhe për të aprovoj. Na po ke, që me thonë, Federata, Federata është profesional, klubet të të posë profesional, antarët e vetë profesional. Se këta tjertë, marim pjesë në disciplina tjera. Që ka mundësi për shama që folëm karting slalom, autoslalom, janë disa disciplina ku ka vend për fillestar. E gradualisht pas taj dhe të mundëgjitë. Në botën e autosportit vendor, aksidentet në gare janë të pakta, por ishte aksidenti i vitit të kaluar i cili ndodhi në Drag Race, ku fatmirësisht, fal rollbarit shpëtoi garuesi. Pa dyshim do që pajisjet e sigurisë janë numër një. Ju kujtohet juve në formula, për shkak kur e futen atë e imponuar atë rollbarin atë në midis se sa e vështirë kanë për Federatën Internacionale të Automobilizmit, për shkak se garuzat dhe klubet tyre menojshin që ai do t'i pengon. Mirë po, FIA në asnjë moment nuk ka shku në Europa, ka thonë duhet me ndodhë, duhet më forcu, duhet të të mënyrë që kur të vjen ditë aksidenti, mës me konë betura, shkaktori do të përmarë ditë e lendimi, për shkak se ku do që im shën, ai për shamëll mundot më shtype dhe qa ka për para, merë me viti. Prandaj, sikur pajisjet e sigurisë në veturë dhe pajisjet e sigurisë të garusi janë shumë të nevojshme edhe të domosdoshme. Rosti për shembull në drogën e fundit është rosti ma adekuat për gjithë këtë komunitet me kuptu se sa janë me rëndësi do të të pajisjet e sigurisë edhe si për veturën, si për garusin. Vetura lobit ka qenë vetura shumë me pajisën, o konë gjithë shkanë rekull. Prandaj edhe na kemi lobin halo, e kemi posë edhe adit. Atje pa dyshim që do të datë me shku dhe i spital, mi bo kontrolat e nevojshme, mirë po mas 2 ore, 3 lobe, ka orda atje dhe për një vëkonë, sa një maj mirë që ka ndodhë pas aksidentit. Fillimisht të konë shumë e ronë, sepse normal që na nuk e përjetojmë letë nëse ndë një garus lëndohet gjatë aktivitetet tonë. Mirë po kërë orde lobe jo konë më rekollitë, ma shumë se vetë gara. Por, qka kishtë dhëdhë nëse vetura lobet nuk i kishtë posë pajisjet? Nërsa na jemi të vedishëm që shumë vetura, sa dhe që janë të shtrajta, ata nuk i kanë të gjitha pajisjet. Për njëve është një përgjithsi shumë e modë. Mirë për nësi federatë për mundohemi pej vitit në vetë, dhe për një, që shme thonë, mi eduku këta garusit që për ata të cilët menuin me kalu në profesionalizëm, duhet pa tjetër edhe veturat mi bo profesionale, lidhe me disiplinën ku po borin pjesë. Sepse vetura profesionale, se kejtë ata që bëjtë për shaman që i pregaditën vetura profesionale, që me thonë,
edhe pe jeshojnë dhe dhëtgarën, edhe pe rrisin sigurin, edhe pe rrisin profesionalizmin. Edhe pastaj rrugës i për na po arim dhe të të edhe me vënu një farë komunikimi të ndërsjel dhe të të veprime që duhet bo. Këta tjerë dhe të mirë që po vinë në përgora, mirë po për njëve janë rrezik potencial. Pra ndaj nësë i vjetë, e tuke morë shambull rostin e lobit, do të komunikojmë shumë atë i për me këtë komunitet, do t'i vejsim, do të pëse qëfar probleme kanë ata për me bo, do të veturat, mi shtërngu, mi bo sa më profesionet, për edhe pa isjet për garus, duke morë parasysh që na këtë vetë i kemi bo paqore, do të ta me po se elmenta. Po na e dim, do të që një numër i tyre improvizojnë me elmenta, t'u hazu pe shokve, ose t'na i varë mëturit, ose na i biciklës, jo dhe elmenta adekuat, do të për aktivitetin që to e bo. Në drag, ka me vozit shpejt. Në drag, në sërzuat, s'ka me jam mshu aty një farë stokot me son. Po, ka me mshu dhe ta disa betona, ka me mshu disa dhe ta të ansureve të furta dhe mundu më ardhe i të problemi. Qëfar mesajë ka kryetari për garat ilegale? Unë, si pas informacionë, këta djemë që ka një epo konë bi 280 km në urë, momentin për shama kur kjo ka fillu dhe të të me deviju dhe për rrugës, që së në ka bajtë për drejtimin. Edhe, ndërsa në rrugë të qështu për shama, me shenën apër portole, dollin, djemë të rrje dhe thujë në unë pigroj, me bilarinë dhe me fotografu. Unë i siguraj ata që me qatë shpejtësi në momentin që shkon diqka keqë. Kërejt që ata që qesin atë jena për portole, që fryhen që në di me vozit shpejt, ata sen nuk mujnë me bo me vetur në tynë. Ata veç mujnë me qudur të dhe me lut, ata dhe përska me pos vakt, asë me lut, të aloj, dhe të pështëm. Përshka këse shpejtësia krija një parë inersioni që e merë drejtimin e vetë, në sëtë me vetë lobin, lëpë, shrubojnë, nuk dhe që më në kalzu. Sepse është moment që vetura pas taj dirigjan, jo te. Si rezultati kësoj, lutet ma të mdoja këta me ikë për rrugëve, sepse njëve... Pa nërë parasuj që si jem organizatur në për ato aktivitet në për rrugën, për njëve kishme konë dam shumë i madhë, që kushta për ty në më lëndu. Pas taj edhe do të dëmëton edhe vetë automobilizmin, përshka këse... Gjithka që ndodhë në automobilizm shumë shpejt që ka lojmë i ashtë. Na jem antarë të Federatës Botërore. Realisht, gjithka që ndodhë Kosovë mirë, e si do mos përket shumë shpejt që ka në. E dëmëtonë edhe i moshën tonë, po edhe në nën tjetër shtu e pyta, pse? Kër ata kanë mundësi, në të me shku atje në stocë. A pistën për shumë që e kemë në Slatinë, të gjithë antarë të sojë, mujnë me shku për ditë, ata me vozit atje. Jo me shku me bogora, po me shku me vozit. Gora, organizatori, po është i gatshë me bo gora. Ata e ka adrenalin, shkët i vozit, veç, a i tjetëri veç, nuk ka asë një problem, kërkush spinal. Qëta është kanë tentu para disa dite, unë im konë jashtë, kanë tentu prap me bo, do të qështu me bo gora. Ska me bo gora. Gora, nëse ata dojnë gora ma tjepër, e qojnë durën, edhe na, do të të rrisim, na e rrisim, do të numërin e gorav, në profilet të ndryshme, por në nuk mujnë në vëvosit të në te këtë sonë të në natë. Janë do shokë, kam pibira, hajde po bojnë agora. Nuk është praktike, nuk do të me bo. Po ndryshe ka mundësi. I ka ardhë do të përdo me vëzit, ka pe kjerët, i shka vëzit vetë atje shkyje, bënë qa dush. E jo, hajde po shkojmë në rrugë të kështu. Unë i kësha sugjeru që ata minolë ato. Minolë sepse për dëmtojnë vetën, familjet e tyre, po edhe nuk kanë drejtë edhe me vrodi kanë tjetër. Nëse në rrugë publike, shkojnë diqka keqë. Kush mundet me garantut që s'kanë me dëmtu, përshamë një vetur tjetër, apo dikën tjetër që jo njësë me shku me mi pafajshëm.